Aplikimi i qytetarëve të Lezhës për karta dhe pasaporta biometrike ka rikthyer rallët e gjata pranë zyrës së gjendjes civile. Qytetarët janë të revoltuar në lidhje me mungesën e sporteleve dhe punonjësve që janë partiak. Më problematike situata është për sëmurët dhe të moshuarit, të cilët nuk mundet të qëndrojnë në rallë pasi vinë që në orët e para të mëngjesit. Çdo ditë ka rallë, se kur mos punojnë shpejt ato, se janë bënë ka 200 vjeç në punë, tonë të marrë rrogën kot, nuk kanë faj. Nuk është thaj populli Lezhës që mos marrë për kartat e identitetit. A turbi botës. Për zot nuk i dihet, mi sportel e zërmë më robon. Si është në tet me një fëmijë 12 vjeç me ismon, këtu apo? Unë jam dhe bëra për kurim në Itali këto plant këto si peshkë në zall. Në çishëm shtatin. Po, çishëm shtatin. Po, s'kina kryer la punë. Ja një numër i madh qytetarësh që riaplikojnë kryesisht pas njoftimit të fundit për skadencën e mjeteve të identifikimit. Sipas tyre kompania duhet marr masa për të shtuar zyrat e aplikimit, si dhe të vendoset një sistem radhe. Çish në orën 8. Edhe po presim, deri kur nuk e di. Na kena qeshtë, zbatojmë ligjin, bëjmë kartat e identitetit si mas ligjit, po së është nevoja që të rrimë ka shumë në radhë. Tre ditë, kam pre koponet e këtus radhë a që ashtu, së dhjetë gjonë se kush ashtë i pare, kush ashtë i dyti. Po vinë në esër i herë, po nuk kena ta katë për shumë më merdhë, se në jena vjetër e merdhë me një aty në radhë, më kam 3-4 sehatë, s'ka mundësion. Pirin Cuku, drejtori i filialit postës në Lezhë, thosë se që nga fillimi i vitit e deri më tani janë shitur 1700 kupona. Cuku shtoi se në filialin e postës Lezhë janë marrë të gjitha masat për t'u përgjigjur çdo nevoje të qytetarëve për t'u pajisur me mjet identifikimi. Stafi ynë është përgatitur, të gjithë janë të angazhuar për mos të kemi asnjë anomali në këtë proces. Pra, ne kemi prioritet që çdo qytetar kur të vjenë sportelet tona, të kemi separi kuponin për t'i shërby, po më të kemi edhe një shërbim sa më të kulturuar. Ne kemi 5 sportelet të gjitha aktive, të 5 aktive, ku kemi dhënë prioritet kuponeve. Kërkesat e qytetarëve të Lezhës për t'u pajisur me mjete identifikuese pritet që në ditët në vijim të jetë gjithnjë e më i lartë, pasi deri në muajin qershor skadojnë 1.2 milion karta identiteti dhe pasaporta biometrike në të gjithë Shqipërinë.